ku krimi dhe dhuna janë bërë të pranishme në shumë shtresa të shoqërisë, historia e Nureddin Dumanit del si një shembull i dhimbshëm dhe tronditës se si individ të caktuar mund të përdorin aftësitë e tyre për të kryer vepra të rënda kriminale. Ky është një rrëfim i një personazhi që, nga një vrastar i kërkuar, u bë një dëshmitar i pashmangshëm i një rrjeti të gjerë kriminal që ka prekur shumë aspekte të shoqërisë dhe drejtësisë. Në këtë episod, do të shikojmë nga afër ngjarjet që lidhen me Nureddin Dumanin, zhvillimin e operacioneve që çuan në arrestimin e tij dhe ndikimin që ai pati në zbulimin e krimeve të mbetura të pasqaruara për shumë vite. Nureddin Dumani kishte një aftësi të veçantë, veçanërisht në kryerjen e veprave të dhunshme. Kjo aftësi kishte marrë formën e një aktiviteti të organizuar, një aktivitet kriminal, nga i cili ai arriti të nxjerrë përfitime të konsiderueshme gjatë një periudhe të gjatë. Mund të quhet si një prej autorëve më të njohur të dekadës së fundit. Nuk kishte parë sy që forcat e rendit e quajtën operacionin e vitit 2022 me emrin Plumbi i Art. Dumani ishte duke shkuar për të realizuar një vrasje në Elbasan, kur u bë viktimë një atentati dhe mbeti i plagosur. Pas arrestimit të tij dhe bashkëpunimit me autoritetet, SPAK lëshoi 32 urdhra arresti, ku u vunë në pranga 20 individ dhe u shpallën në kërkim 12 të tjerë. Mes të shpallurve në kërkim figurojnë emra të njohur si Ervis Martinaj, Talo Çela dhe Suel Çela. Çështja kundër 20 të akuzuarve, pas dëshmisë së Dumanit, kaloi për gjykim më 29 janar 2024. Kjo është një nga çështjet më të mëdha të prokurorisë së posaçme, pasi përfshin disa hetime për ngjarje kriminale, përfshir vrasje, grabitje të armatosura, përdorim tritoli, trafik droge dhe dhunë në familje. Krimet të kryera gjatë një dekade, që mbetën pa autor, janë zbardhur nga vetë personi që i kreu dhe që tani është bërë dëshmitar. Këto krime, që mund të ishin mbetur pas zgjidhje për dekada të tjera, tani kanë emrat e porositësve, organizatorëve dhe ekzekutorëve që po përballen me drejtësinë. Ishte vetë Nureddin Dumani, i arrestuar në mars të vitit 2022, ai që ndoshta i detyruar nga rrethanat, vendosi të zbulojë gjithçka. Emri i Nureddin Dumanit doli në publik më 9 tetor 2020, kur u shpall në kërkim për një vrasje. Në atë kohë, policia e Elbasanit njoftoi se pas hetimeve intensive kishin identifikuar autorin, i cili ishte Nureddin Dumani, 37 vjeç, nga Dibra dhe banues në Durrës. Për të, ishte lëshuar një urdhër arresti për vrasje të paramenduar të kryer në bashkëpunim. Arratia e tij mori fund në mars të vitit 2022, kur teksa po tentonte të kryente një tjetër vrasje, mbeti i plagosur. Tani, më shumë se 2 vite pas arrestimit, gjykata e posaçme ka nisur procesin për Nureddin Dumanin dhe personat e tjerë që u plagosën gjatë operacionit Plumbi i Art. Përveç Nureddin Dumanit, pjesë e dosjes janë disa bashkëpunëtorë të drejtësisë, mes të cilëve edhe Skerdi Tase. Në muajin gusht 2023, pranoi të bashkëpunojë me drejtësinë dhe u kthye në një të penduar edhe Erion Alibej, që ishte në rolin e porositësit. Më herët kanë bashkëpunuar me SPAK edhe Henrik Hoxhaj e Klevi Salla, por disa dëshmi të tyre kanë rezultuar të pasakta dhe për këtë arsye kanë humbur statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Por cilat janë disa prej ngjarjeve më të rënda, të realizuara e të dështuara, për të cilat po dëshmon sot në gjykat Nureddin Dumani. Më 5 qershor të vitit 2012 në orën 17:58, në sallën operative të drejtorisë vendore të policisë Durrës, është marrë një njoftim se një person është vrarë me armë zjarri. Ngjarja kishte ndodhur në lagjen numër 13 plazh në Durrës, në rrugën dytësore Plepa Golem, mes 2 restoranteve. Nga hetimet ka rezultuar se viktima ishte Elvis Dedaj, nga Kavaja, banues në lagjen numër 3 në Durrës. Në dosjen e SPAK sqarohet se 2 vite para ngjarjes, Dedaj kishte krijuar marrëdhënie shoqërore dhe pune me Festim Çolin, i cili banon në lagjen numër 14 në Durrës. Fillimisht ata së bashku kanë bler pikën e karburantit klasik, ku Festim Çoli zotëronte 49% të aksioneve, ndërsa nëna Elvis Dedajt, Fatmira Habili, zotëronte 51%. Festim Çoli dhe Elvis Dedaj kanë pasur edhe prona të tjera të përbashkëta të regjistruar në emër të Festim Çolit, por gjatë vitit 2011-2012 Elvisi ka kërkuar që secili të marrë pjesën e tij, prandaj ata kanë filluar veprimet që t'i ndajnë pronat ndërmjet tyre. Veprimet për ndarjen e pasurive kanë filluar të sjellin pakënaqësi, konflikte e mosmarrëveshje ndërmjet tyre. Një ditë para ngjarjes,
Festim Çoli dhe Elvis Deda janë takuar në afërsi të shkëmbit të Kavajës dhe kanë biseduar për probleme që kishin. Elvisi ka qenë i shqetësuar dhe kishte shkuar aty i armatosur me një pistolet, e cila është gjetur me fishek në fole brenda automjetit ku ai është vrarë. Nga hetimi ka rezultuar se Elvis Dedaj, ditën e ngjarjes rreth orës 14:45 minuta, është nisur në drejtim të zonës së shkëmbit të Kavajës. Rreth një orë më vonë është rikthyer tek karburanti. Ka hipur në automjet i vetëm dhe është nisur në drejtim të Plepa Durrës, po në rrugën dytësore. Në distancën rreth 80 metër nga vendi i nisjes, i është organizuar një prit ku është ndalur dhe është vrarë. Nga hetimet e prokurorisë Durrës, është konkluduar se vrasja është kryer nga 2 persona, pasi në vendin e ngjarjes janë gjetur gëzhoja të qitura nga 2 armë zjarri të ndryshme. Elvis Dedaj është vrarë brenda në automjetin e tij, ndërsa autorët kanë përdorur një automjet tip Mitsubishi Forestrad me targa të Kosovës. Në orën 18:35 minuta është marrë informacion nga policia se në zonën e quajtur Kodër në fshatin Arapaj Durrës, në një pikë ish ushtarake kundër ajrore, ishte duke u djegur një automjet. Për këtë rast menjëherë janë kryer veprimet si një ngjarje që kishte lidhje me vrasjen e Elvis Dedaj. Nga një eksperiment hetimor ka rezultuar e provuar se numri i telefonit që ishte përdorur nga personi dyshuar Festim Çoli është loguar para vrasjes së Elvis Dedajt shumë pranë vendit të ngjarjes. Gjithashtu është loguar edhe në fshatin Pjez, ku është djegur automjeti pas vrasjes. Nga deklarimet e nënës së Elvis Dedajt, shtetases Fatmira Habili, ajo shprehej se kishte dyshime të forta se autori i vrasjes së djalit të saj ishte Festim Çoli. Ajo ka treguar se ata, djali i saj dhe Festimi, kishin qenë shok të ngushtë, por dëshira e Elvisit për të ndarë pasuri dhe bizneset në bashkëpronësi kishte qenë shkaku i lindjes së konflikteve dhe mosmarrëveshjeve. Nga ana tjetër, policia ka gjetur Festim Çolin, i cili qëndronte i fshehur dhe e ka marrë në pyetje. Ai ka mohuar të ketë lidhje me vrasjen, por nga ana tjetër ka shpjeguar se kishte qëndruar për një kohë i fshehur, pasi kishte dëgjuar se të afërm të Elvisit kishin vajtur me armë në pikën e karburantit duke kërkuar për t'u hakmarrë në lidhje me vrasjen e Elvisit. Për këtë vrasje ka dëshmuar edhe Nureddin Dumani, pasi ka marrë statusin e të pandehurit. E kam dëgjuar edhe nga njerëz të tjerë që thoshin se e ka bërë ai Festo, por unë nuk isha folur me Feston. Më pas, kur krijova relata më të ngushta me Festimin, u njoha edhe me Henrik Hoxhën. Aty e mora vesh tamam që në vrasjen e Elvis Dedajt ka qenë Festimi vetë dhe Henriku. Këtë ma pohuan të dy. Festimi ka qenë shoferi i automjetit që kanë përdorur për të ekzekutuar Elvisin, ndërsa ekzekutori ka qenë Henriku me armë automatike. Një ditë kur unë, Festimi dhe Henriku po pinim të 3 bashk alkool dhe kokain, gjatë diskutimeve duke u mburur për ngjarjet që ne kishim bërë, ata më treguan se si e kishin realizuar vrasjen e Elvis Dedajt. Ditën e ngjarjes ata kanë qenë duke pirë në një lokal anës rrugës së Kënetës, në të cilën ka kioska që pjekin mish. Kam qenë në pritje të informacionit se ku ndodhej Elvisi. Sapo Elvisi është futur në makinë, ka shkuar Henriku dhe ka qelluar me armë. Pas ngjarjes janë larguar me makinën Mitsubishi, të cilën e kanë djegur në Kodër Arapaj. Nga djegja e makinës, Festimi ka djegur vetullat, por edhe fytyrën. Prokuroria, bazuar në aktet e administruar dhe deklarimet e Nureddin Dumanit, arsyeton se lidhur me këtë ngjarje, deklarimet e Dumanit përputhen me mekanizmin e ngjarjes, me përfundimet e eksperimentit hetimor. Vrasja e Fatmira Habilit, nënës së Elvis Dedajt në garazhin e pallatit. Në 14 shtator 2013, rreth orës 13:30, në garazhin e një pallati në lagje nr. 3 në Durrës, u gjet pa jetë Fatmira Habili, nënë e Elvis Dedajt. Ajo ishte e goditur për vdekje pranë makinës së saj tip Citroen. Në vendin e ngjarjes u gjetën çelsat e makinës dhe një celular Nokia i ndezur. Për të fshehur motivin e vërtet të vrasjes, autorët ishin përpjekur të krijonin alibi në një grabitje, duke i marrë çantën dhe duke e goditur me grushte për ta përfunduar me një goditje të fortë me mjet prerës në qafë. Dëshmitë e Nureddin Dumanit, të cilat janë përputhur me hetimet e prokurorisë, ndihmuan në zbardhjen e ngjarjes. Nga verifikimet në sistemin Teams, rezulton se Festim Çoli ka dalë nga Shqipëria në datën 5 shtator 2013 nga Rinasi dhe është kthyer në datën 11 tetor 2013 nga Greqia. Hetimet e mëtejshme sugjerojnë se personat të përfshirë në vrasje janë Festim Çoli, Petrit Çoli, Agron Çoli, Nureddin Dumani dhe Talo Çela. Ata, duke vepruar së bashku si një grup kriminal të strukturuar, kryen vrasjen e Fatmira Habilit për shkak të presionit se ajo ushtronte mbi ta lidhur me vrasjen e djalit të saj Elvis Dedajt. Ajo vazhdimisht kishte fajsuar Festim Çolin si autor të krimit ndaj djalit të saj.
Gjatë diskutimit, Festim Qoli më tha se po e ngushton nëna Elvis Dedajt, pasi po interesoi vazhdimisht në prokurori për vrasjen e djalit dhe ajo akuzonte direkt Festimin. Më kërkoi nëse mund ta ndihmoja me eliminimin e saj, ajo quhej Fatmira Dedaj. Pasi diskutuam, më tha se do të më jepte 40.000 euro po ta vrisja. I thash se do të flisja me disa persona. Nuk e di, atë ditë apo më vonë, por di që shkova i vetëm në Elbasan tek Talo Çela dhe ram dakord. Në dëshminë e tij, Nureddin Dumani shpjegon se pas disa diskutimesh, ishte arritur marrëveshja që vrasja e Fatmirës të kryhej në garazhin e pallatit të saj. Ndërkohë, Festim Qoli kishte planifikuar largimin nga Shqipëria më herët, duke u siguruar që të mos ishte në vendin e ngjarjes kur vrasja të ndodhte, për të shmangur çdo dyshim nga ana e policisë. Dumani pohon se ditën e ngjarjes, ai dhe Talo Çela udhëtuan së bashku me një automjet. Talo qëndroi në pjesën e pasme të makinës, ndërsa Dumani drejtonte mjetin. Ata qëndruan në hyrje të garazhit, ku kishin me vete një pistolet të të dhe një thik, të cilën Talo Çela e mbante me vete. Vrasja e Andi Zylyfit dhe plagosja e Ardit Uruçit. Më 13 dhjetor 2019, rreth orës 18:40, në fshatin përparim të Peqinit në aksin kryesor Peqin-Elbasan, persona të pa identifikuar hapën zjarr në drejtim të automjetit Golf 6 që drejtohej nga Andi Zylyfi, ndërsa Ardit Uruçi ishte pasagjer në vendin e parë. Si pasojë të shtënave, Andi Zylyfi humbi jetën dhe u dërgua pa shenja jete në spitalin rajonal të Elbasanit, ndërkohë që Ardit Uruçi u plagos dhe u transportua në spitalin e traumës në Tiranë jashtë rrezikut për jetën. Për këtë ngjarje ka dhënë dëshmi Nureddin Dumani, i cili ka treguar se kishte pasur një konflikt me Talo Çelën, i cili kishte lindur pas daljes së tij nga burgu në vitin 2019. Konflikti kishte nisur për shkak të ndjesisë së përdorimit që Dumani kishte pas vrasjes së Andi Zylyfit, pasi makina që i ishte dhënë për të përdorur në një ngjarje tjetër u përdor për realizimin e vrasjes. Në dëshmitë e Dumanit, ai shpjegon se ishte vetë ai që kërkoi nga Talo Çela të merrte pjesë në ngjarje për shkak të një nevoje financiare, por Talo nuk e pranoi, duke i shpjeguar se nuk mund ta përfshinte në operacion, pasi ai ishte pjesë e një grupi tjetër, të udhëhequr nga Miri Haxhia dhe Altin Doci, të cilët kishin marrë kaparin. Sipas Dumanit, Talo i kishte premtuar që do të zëvendësonte makinën pas përfundimit të ngjarjes, por nuk e bëri këtë, ashtu siç nuk i dha as parat që i kishte premtuar. Disa ditë pas ngjarjes, Dumani pohon se kishte pasur një debat me Talo Çelën, duke i përmendur se ngjarja kishte ndodhur në Peqin dhe ata kishin shkuar në Durrës për të kontrolluar shtëpinë e tij. Pasi u realizua atentati ndaj Andi Zylyfit, Dumani thot se e mori urdhër nga Talo Çela dhe shkoi tek Dine Çami, i cili kishte një lokal në qendër të Elbasanit. Ai mori një qese me para të ndara në 2 pjesë, të cilat sipas Dumanit ja kishte dorëzuar Kel Kamami. Dine Çami është bashkëshorti i tezës së Kel Kamamit. Në lidhje me këtë ngjarje, prokuroria arri në përfundimin se duke u bazuar në provat e grumbulluara, dyshohet se vrasjen e kanë realizuar Talo Çela, Altin Doci, Dine Çami dhe Tos Gosa. Vrasja në rrethana cilësuese e Dorian Shkozës e Angelo Avdis. Në datë 2/3/2020, rreth orës 19, në vendin e quajtur lagja numër 14 Nishtulla Shkozet, persona të pa identifikuar kanë qelluar me armë zjarri nga një mjet tip Benz në drejtim të shtetasve Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia, për pasojë të dy kanë gjetur vdekjen. Ditën e ngjarjes rreth orës 18:30, viktima Dorian Shkoza ka qenë në servisin e tij në Nishtulla duke punuar, kurse viktima tjetër Angelo Avdia rreth orës 18:30 ka atakuar shokun e tij Bajram Prollo, me të cilin kanë shkuar në kafe afër servisit të Dorian Shkozës dhe janë takuar me këtë të fundit. Në një moment kur viktima Dorian Shkoza i tremur nga lëvizjet e një mjeti tip Benz ka shkuar t'i pyes shtetasit nëse kishin parë ndonjë makinë me xhama të errët, u ka ardhur menjëherë të këmbët makina Benz me xhama të zinj dhe pa shkëmbyer asnjë fjalë me viktimat është dëgjuar një shtën arme nga brenda makinës. Viktimat dhe shtetasi Bajram Prollo janë munduar të shmangen duke u larguar, ndërkohë që nga mjeti kanë zbritur 2 prej autorëve të cilët kanë qelluar disa herë në drejtim të tyre dhe si pasojë ka vdekur menjëherë shtetasi Dorian Shkoza dhe është plagosur shtetasi Angelo Avdia, i cili më pas ka ndërruar jetë në spital. Lidhur me këtë çështje të hetuarit Nureddin Dumani dhe Henrik Hoxhaj kanë dhënë të dhëna për përfshirjen e tyre në këto 2 episode si dhe të shtetasve të tjerë. Nga deklarimet e tyre, të cilat janë në unison me njëra tjetrën, ka rezultuar se në vrasjen e shtetasve Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia janë të përfshirë të hetuarit Arjan Spahia, i vrarë në Belgjik, Erion Alibej, Elio Bitri, Henrik Hoxhaj, Nureddin Dumani, Klevis Alla dhe Aslan Plaku.
Nga deklarimet që ka dhënë Klevis Alla, fillimisht implikonte veten të hetuarit Talo Çela, Altin Doci dhe një person të quajtur Ilir Menovkën Bubi. Më pas ai ka saktësuar se personi Menovkën Bubi ishte Nureddin Dumani. Këtë fakt ai argumenton për arsye se Nureddin Dumani ishte një person shumë i rrezikshëm, të cilin ai e njihte shumë mirë, i cili kishte shumë njojë dhe lidhje në policinë e Durrësit dhe ai kishte shumë frikë prej tij. Po kështu ka deklaruar se Nureddini e ka kërcënuar nëpërmjet telefonit se do i vriste motrën. Vrasja në rrethanat cilësuese e vëllezërve Besmir e Viktor Haxhia. Në datë 27 prill 2020, rreth orës 16:35 në vendin e quajtur Tregu i makinave në Shënavlash Durrës, janë vrarë me armë zjarri vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia dhe kufomat e tyre janë gjetur brenda në makinën tip Golf 6. Mbi asfalt, pranë mjetit të viktimave, janë gjetur 55 gëzhoja automatiku. Nga këqyre e mëtejshme, makina e vëllezërve Haxhia i ka rezultuar me dëmtime të shumta në pjesë të xhamit të përparëm dhe xhamave ansor, në pjesë të kofanos dhe të dyerve. Pas përfundimit të këqyrjes së vendit të ngjarjes është marrë menjëherë dhe është këqyrur telefoni i Besmir Haxhis, i cili ishte i hapur. Në këtë telefon është gjendur një SMS i një personi të panjohur dhe të paregjistruar si emër, i cili i thoshte: "Po të pres tek Tregu i makinave në Shënavlash." Menjëherë janë marrë të gjitha logimet e këtij numri. Nga ekzaminimet e kryera, ka rezultuar se ky numër ka qenë në përdorim të Klevis Allës. Në këto kushte, është bërë shoqërimi i tij në drejtorinë vendore të policisë Durrës dhe është pyetur rreth përdorimit të këtij numri, vendodhjes së tij ditën e ngjarjes, rreth dienisë së tij në lidhje me ngjarjen dhe në drejtim të rrethit të tij shoqëror. Gjatë pyetjes, Klevis Alla ka pranuar të tregojë dhe të dëshmojë rreth ngjarjes, duke deklaruar se në këtë ngjarje janë të përfshirë edhe shtetasit Altin Doci, Nureddin Dumani dhe Talo Çela. Vrasja me paramendime Emiliano Ramazanit në Elbasan. Në datë 20 korrik 2020, rreth orës 16, në lagjen 28 nëntori në Elbasan, në oborrin e një pallati u gjeti vrarë me armë zjarri Emiliano Ramazani. Ai ishte qelluar për vdekje brenda makinës Ford Focus. Rreth orës 16:44 të kësaj dite, në fshatin Vidhas të Elbasanit, u gjet tërësisht i djegur automjeti Volkswagen Passat, ngjyrë blu dhe brenda tij janë gjetur 2 armë zjarri automatike pa fishek. SPAK, pasi ka kryer veprimet hetimore të çmuara të nevojshme, ka dërguar për gjykim të pandehurit Erion Alibej, Euglen Halili dhe Giuliano Hoxha, ndërsa ka vijuar hetimet në lidhje me zbulimin e bashkëpunëtorëve të tjerë. Në kuadër të procedimit është administruar deklarimi i Henrik Hoxhait, i cili jep detaje shumë të rëndësishme në lidhje me porositësin, ekzekutorin si dhe rolin e tij në kryerjen e këtij krimi. Hoxha i deklaron se ai ka qenë në rolin e ndihmësit në kryerjen e këtij krimi, pasi drejtonte makinën që u gjet e djegur. Ndërsa identifikon ekzekutorin, që sipas tij është Sokol Tasi, personi i cili afrohet tek automjeti dhe i qellon me armë zjarri Emiliano Ramazanin. Gjithashtu, Henrik Hoxha i shpjegon se këtë vrasje e ka bërë me pagesë, pasi këtë ja ka kërkuar i dyshuari tjetër në krim, Nureddin Dumani. Nga ana tjetër, për këtë ngjarje ka dhënë shpjegime edhe Nureddin Dumani, i cili ka shpjeguar se porosin për vrasjen e Emiliano Ramazanit e kishte marrë nga Erion Alibej dhe Arjan Spahiu. SPAK ka regjistruar procedim penal në ngarkim të Erion Alibejt, Giuliano Hoxhës e Euglen Halilit, të akuzuar për vrasjen e Emiliano Ramazanit, por edhe për vrasjen e Regis Runaj në datë 29 korrik 2020 në lagjen Emin Matraxhiu, në afërsi të varrezave të qytetit të Elbasanit. Në vijim, çështjet në ngarkim të pandehurve është ndarë duke i dërguar ata për gjykim sipas akuzave respektive. Vrasja e Bujar Çelës në afërsi të rreth rrotullimit të Bardasheshit. Më 17 shtator 2020, rreth orës 5:40, policia mori informacion për një ngjarje të rëndë që kishte ndodhur në lokalin e Ymer Skurës në fshatin Bardashesh. Forcat e policisë shkuan menjëherë në vend ngjarje dhe si pasojë të shtënave me armë zjarri u gjeti vdekur Bujar Çela, vëllai i Talo Çelës. Gjatë hetimeve të vendit të ngjarjes, u gjetën 20 gëzhoja të shpërndara në mënyrë të çrregullt. Policia vuri re se lokali ishte i pajisur me kamera sigurie, ku njëra ndodhej brenda dhe 3 të tjera jashtë. Si provë materiale, policia ka sekuestruar DVR-n e kamerave të instaluara. Gjatë kohës që policia ende ndodhej në vend ngjarje, morën një tjetër njoftim se në rrugën që çon në fshatin Murash ishte konstatuar një mjet në flak. Hetimet zbuluan se mjeti ishte një Renault ngjyrë gri. Në lidhje me këtë ngjarje, Nureddin Dumani ka dhënë një deklarat ku ka sqaruar motivin e vrasjes.
Sipas Dumanit, vrasja e Bujar Çelës ishte një akt hakmarrjeje për vrasjen e mikut të tij, Klevis Kaplani, 2 ditë më parë në Rogozhin. Ai dyshonte se Kaplani ishte vrarë nga Talo Çela dhe nga njëri nga vëllezërit, Manhasa. Arsyeja e vrasjes së Klevis Kaplanit ishte se kishte dërguar pistoletën në ngjarjen e Ramazanit tek servisi i Sejt Manhasës, vllait të autorit. Unë organizova me Enver Divën dhe me Besmir Xhixhën. Komunikova me Erion Alibej dhe i thash që do ndëroj objektiv, nuk do t'i bëj atentat Dinet Çamit, por do organizoj vrasjen e vllait të Talo Çelës për të marrë hakun e shokut tim. I thash Erionit do t'i jap çunave 60.000 euro. Jemi takuar në 16 shtator me Enverin dhe Besmirin në fshatin Pajov dhe kemi qëndruar gjithë natën në një ar në Pajov duke pritur orën 4 të mëngjesit, pasi Bujar Çela në këtë orë çohej për të shkuar tek autobusët që vinin nga Greqia dhe pinte kafen aty. Enveri doli nga makina ku po qëndronte dhe shkoi në drejtim të Bujar Çelës për ta qelluar. Personat që ishin në tavolinë me Bujarin u çuan dhe u larguan në atë moment. Enveri e goditi me armën Scorpions 20 herë. Unë shkova për ta qelluar, por pistoleta më ngeci. Ishte pistoleta që më kishte falur Talo Çela. Bujari nuk kishte vdekur akoma, por unë e doja të vdekur. Meqense mua mu bllokua arma që kisha, thras Besin që ishte shofer dhe i thash, hajde më sill armën. Më tha ç'a të bëj? I thash ta godiste në kokë. Ai qelloi 2 herë me pistolet. Jemi larguar direkt, pastaj secili me makinë të vet në drejtim të Peqinit. Shpërthimi me eksploziv në pronën e Talo Çelës në Katun të Ri. Rreth orës 4:20 të mëngjesit, ndodhi një shpërthim në banesën 2K të shetit Talo Çelës në fshatin Katun të Ri të Bredasheshit. Në lidhje me këtë ngjarje, është administruar deklarata e Nuredin Dumanit, e dhënë për organin e akuzës më 15 prill 2022, ku ai shpjegon se këtë ngjarje e kam organizuar unë për llogari të Arjan Spahis. Fillimisht kam siguruar një sasi lëndë plasëse, prej rreth 5 kilogramësh. Lëndën plasëse e kam marrë të përgatitur me sa mbaj mend tek kushëriri i Eliobitrit. Pasi sigurova lëndën plasëse, kam biseduar me Henrik Hoxhajn, të cilit i kam ofruar 15.000 euro që të bënte vendosjen e eksplozivit. Riku pranoi dhe di që e ka kryer vendosjen e eksplozivit së bashku me Nipçen. Dumani ka shpjeguar gjatë deklaratës së tij se për realizimin e ngjarjes ishte paguar një shumë prej 20.000 eurosh nga Arjan Spahia. Ai sqaroi se në momentin kur ishte vendosur eksplozivi, ai vetë ndodhej në Kosovë, por po mbante kontakte të vazhdueshme me Henrik Hoxhajn përmes aplikacionit Skype, duke koordinuar detajet e operacionit. Sipas Dumanit, qëllimi i operacionit ka qenë shumë më serioz se sa thjesht një dëmtim i shtëpisë, dhe se shpërthimi ishte i planifikuar për të shkaktuar pasoja më të mëdha. Megjithatë, për shkak të rrethanave të papritura, shpërthimi ka rezultuar në dëmtimin e shtëpisë pa pasur viktima ose lëndime të tjera. Ky dështim i planit ka ndikuar në përkeqësimin e situatës, duke i dhënë drejtuesve të operacionit një mësim të rëndësishëm lidhur me pasojat e pasigurisë dhe koordinimit të dobët. Faktikisht nga shpërthimi nuk u shembe gjithë shtëpia. Riku më ka thënë se kishte ngjitur eksplozivin në 2 kolona të banesës së Talo Çelës. Riku më ka thënë se parati ka marrë nga një tip person që i kishte marrë edhe në rastin e vrasjes së Emiliano Ramazanit. Unë nxeha me Rikun duke i kërkuar llogari se pse nuk e kishte kryer punën tamam, dhe ai e pranoi gabimin. Tentativa e vrasjes së Lulzim Mashës pranë liçenit në Tiranë. Më 18 janar 2022, rreth orës 9:40 të mëngjesit, pranë liçenit artificial të Tiranës ka ndodhur një ngjarje e rëndë, ku një person ka qelluar me armë drejt automjetit Mercedes-Benz ML, i cili drejtohej nga Lulzim Masha. Si pasojë të shtënave, Masha ka mbetur i plagosur duke shkaktuar një ndjesi frike dhe paniku në zonë. Pas ngjarjes, forcat e policisë kanë nisur hetimet për të zbardhur rrethanat dhe autorët e sulmit. Rreth kësaj ngjarje janë dhënë dëshmitë e 2 personave të përfshirë, Nuredin Dumani dhe Skerdi Tase. Dumani ka sqaruar se porosin për sulmin ndaj Mashës e kishte marrë nga Suel Çela. Ai ka treguar se qëllimi ishte që të eliminonin administratorin e shkollës private Lulzim Masha, por ngjarja ka mbetur vetëm në tentativë. Sipas deklaratës së Dumanit, ai kishte komunikuar me Suel Çelën dhe kishte sugjeruar kontaktin e një miku të tij që ishte i gatshëm të kryente eliminimin e Mashës.
Pasi ka komunikuar me personin që kishte shprehur interes për vrasjen, Dumani ka ofruar shumën 150.000 euro për realizimin e aktit. Ky detaj ka nxjerrë në pa natyrën e planifikimit të ngjarjes, e cila për fat të keq nuk ka përfunduar sipas pritshmërive të porositësve. Hetimet po vazhdojnë për të zbuluar më shumë detaje lidhur me motivet dhe personat e tjerë të përfshirë në këtë plan të dhunshëm. I thash Rikut që do t'jepja 100.000 euro që të kryente këtë punë. Me Rikun kontaktova në telefon me aplikacionin Matrix. Ai pranoi dhe unë i dhash atij fotografinë e personit, si dhe të ambienteve që mi kishte dërguar i interesuari për të realizuar vrasjen. Enriku më ka treguar se pronari i shkollës e pinte kafen zakonisht te lokali përballë garazhit. Riku më ka ardhur në Kosovë dhe i dhash një armë Scorpions që e mbaja vet. Mbaj mend që Riku ka ardhur edhe një herë tjetër dhe më ka takuar në Kosovë ku ishte së bashku me Nipçen. Kur ka ardhur me Nipçen, Riku i kam dhënë edhe një pistolet. Organizimin e vrasjes së këtij personi e ka bërë vetë Riku. Në datën 29 mars 2022, rreth orës 17:25, policia e Elbasanit merr njoftimin për të shtëna me armë zjarri në fshatin Papër, duke zbuluar një makinë të braktisur në vend ngjarje pranë ura e zezë në rrugën Elbasan Çorik Belsh Gramsh. Gjatë hetimeve u gjetën 9 gëzhoja armë dhe copësa xhami të thyera përreth makinës. Mjeti i braktisur ishte një Forestrat DZ BMW X5 me 2 goma të çara dhe derën e pasagjerit plotësisht të hapur. Pranë tij u gjetën një bidon benzine dhe një çakmak. Automjeti kishte vrimat të plumbave në sinjalin e pasmë dhe xhami ishte thyer, ndërsa xhami i parë kishte një krisje të çrregull. Policia ka gjetur edhe gjurmë papilare dhe mbetje biologjike brenda automjetit. Në këtë makinë rezultoi të ishte i plagosur Nuredin Dumani, një person i shumë kërkuar. Dumani, me porosi nga Suel Qela, kishte ardhur nga Kosova për të vrarë Elton Kilën. Kjo ngjarje u zbardh nga Henry Hoxhaj, i cili u shpreh se Dumani kishte kërkuar ndihmën e tij për të realizuar vrasjen. Dumani i kishte premtuar një pagesë prej 70.000 eurosh për këtë akt dhe Hoxhaj e kishte studiuar terrenin, duke u përpjekur disa herë për të realizuar vrasjen. Kur e pato pamundur të vepronte vetëm, Dumani e kishte kërkuar Hoxhajn për ta ndihmuar në eliminimin e Kilës. Në datën 26 mars 2022, ata kishin shkuar për të kryer vrasjen, por nuk e gjetën Kilën. Ata u përpoqën sërish në 29 mars dhe Hoxhaj, së bashku me Nuredin Dumanin, u nisën drejt Elbasanit. Gjatë rrugës, Dumani kishte fshehur 2 automatik Kalashnikov dhe 2 pistoleta në makinë. Hoxhaj ka ndaluar një karburant për të mbushur makinën me karburant, ndërsa Dumani ka parkuar makinën në një vend tjetër. Hoxhaj më pas ka vazhduar drejt qytetit për të kryer një xhiro, duke kërkuar personin që duhej të vritej. Gjatë kësaj kohe, ai ka komunikuar me Dumanin dhe ka njoftuar se nuk kishte e mundur të gjej personin e synuar, por kishte parë një makinë dyshuese. Pas disa mesazheve, Hoxhaj ka qëndruar për disa minuta dhe më pas është nisur për të takuar Dumanin. Ndërkohë, ai është ndaluar nga policia dhe pasi është lënë i lirë, ka marrë një mesazh nga Dumani që i thotë se kishte qenë i plagosur dhe që ta merrte. Pasi mori Dumanin dhe transportoi në Fier për ndihmë mjekësore, Hoxhaj dha detaje të udhësishme mbi lëvizjet e tij dhe të Dumanit, si dhe provat që kishin siguruar, përfshirë armët. Hetuesit konfirmuan thëniet e Hoxhajt dhe Nuredin Dumani gjatë hetimeve ka shpallur se ishte Suel Qela i që i kishte kërkuar të vriste Elton Kilën, duke i dërguar dhe foton e tij përmes telefonit. Në një vendim të datës 17 maj 2022, gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurimit personal arrest në burg ndaj Ervis Martinajt, i akuzuar për 4 vepra penale, përfshirjen në një grup të strukturuar kriminal. Ky zhvillim ka tërhequr vëmendjen edhe për shkak të dëshmive që vinin nga një i pandehur i drejtësisë, Nuredin Dumani. Ai ka përmendur emrin e Ervis Martinajt si një nga personat që kishte porositur një vrasje dhe konkretisht ka pohuar se Martinaj kishte ofruar deri në 500.000 euro për eliminimin e Indrit Dokles, një ngjarje që ka marrë vëmendjen e hetuesve. Dumani ka treguar se për këtë porosi ka marrë një paradhënie prej 100.000 eurosh. Ai shpjegon se në emër të Ervis Martinajt, 2 persona kanë udhëtuar deri në Kosovë për t'u takuar me të, njëri prej të cilëve ishte një individ i quajtur Eli dhe një tjetër që ishte vëllai i Besjan Xhixhës.
Ata kanë shkuar me një automjet tip Hummer. Gjatë këtij takimi, Eli ka biseduar me Martinajn dhe më pas, nëpërmjet telefonit të tij, ka komunikuar me të dhe ka marrë detajet e porosisë dhe për vrasjen e Indrit Doklës. Në lidhje me këtë, Henrik Hoxhaj, një tjetër i pandehur i drejtësisë, ka bërë disa sqarime të mëtejshme për këtë situatë. Ai ka treguar se Nureddin Dumani kishte dhënë porosi për vrasjen e Indrit Doklës, duke shpjeguar se ishte një kërkesë e bërë rreth një vit më parë. Sipas Hoxhajt, çmimi i ofruar për vrasjen ishte shumë i lartë, mbi 500.000 euro, dhe Dumani kishte mundësi që të kërkonte çmimin që dëshironte, pasi personi që ja kishte bërë porosinë kishte lënë në dorë të lirë për çmimin. Në një nga këto biseda, Hoxhaj ka theksuar se kishte dëgjuar se Indrit Dokle do udhëtonte me një furistrat të blinduar Toyota dhe një ditë ai kishte parë këtë makinë, por nuk kishte ndërmarrë asnjë veprim pasi e konsideronte objektivin të vështirë për të realizuar. Ai gjithashtu ka theksuar se ky plan kishte mbetur në fjalë dhe se ai nuk kishte marrë asnjë hap për ta realizuar atë. Megjithatë, kjo nuk është e gjitha. Pas arrestimit të Dumanit, është zbuluar se ai ishte i përfshirë edhe në disa dosje të tjera, duke pasur emrin e tij të përmendur në më shumë se një rast. Dosja plumbi i artë që ka shkaktuar kaq shumë reagime është vetëm maja e icebergut të krimeve ku është përfshirë Nureddin Dumani. Ai ka qenë gjithashtu i lidhur me një plan për vrasjen e Dorian Dulit, për të cilin Behar Bajri ishte i gatshëm të paguante një shifër të madhe parash. Dumani ishte kontraktuar për këtë akt, por vrasja nuk ka ndodhur. Emri i Dumanit është përmendur edhe në një operacion të madh të zhvilluar në nëntor të vitit 2023, ku hetuesit francez dhe belg zbuluan një grup që kryente trafik droge, por gjithashtu ka pasur komunikime që lidhin Dumanin me plane vrasjesh dhe kundërshtarësh, që dyshohet të ishin realizuar në periudha të ndryshme mes viteve 2019-2021 në Shqipëri dhe Angli. Në një tjetër rast, Nureddin Dumani ka dalë në dëshminë e tij në SPAK lidhur me klanin e vëllezërve Çopja në Elbasan. Në këtë dosje, ai ka identifikuar vëllezërit Çopja, Hajdari, Ervin dhe Franci si financues të vrasjes së Arjan Spahiut në Belgjik, ekzekutimin e 3 fisht në Bradashesh dhe planet për të vrarë Erion Alibejin. Pas arrestimit të Erion Alibej, ky i fundit e ka akuzuar grupin për vrasjen e disa personave të tij të afërt. Të gjithë këto informacione janë bërë të ditura pas hetimeve të kryera nga SPAK. Dumani nuk ka shprehur ndihmën e tij vetëm në Shqipëri. Më 19 janar 2024, ai është marrë në pyetje edhe nga 2 hetues italian të antimafjas. Hetuesit italian dyshonin se Dumani mund të kishte informacion për krime që kanë ndodhur edhe jashtë Shqipërisë. Ata e pyetën për çështje të trafikut të drogës dhe disa vepra të tjera penale. Kjo tregon se Dumani, përveç se është një figurë e rëndësishme e sistemit të drejtësisë shqiptar, ka pasur lidhje dhe informacione edhe për aktivitete kriminale ndërkombëtare. Në fund, është e qartë se Nureddin Dumani, pavarësisht se nuk është një Tommaso Busqueta, një nga kriminalët më të famshëm të mafjas italiane, ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në zbardhjen e krimeve të rënda. Dumani nuk është një burr nderi si Busqueta, por është një vrasës me pagesë që ka dëshmuar për lidhjet dhe aktivitetet e krimit të organizuar, duke ekspozuar emra dhe grupe të rrezikshme që ai ka pasur përballë. Kjo ka sjellë dritë mbi shumë skuta të errta të krimit, si dhe lidhjet e tij me individë të tjerë të përfshirë në krime të rënda. Procesi që po zhvillohet në gjykatën e posaçme, ku janë të përfshirë 3 të penduar dhe 15 të pandehur, është një ngjarje e rëndësishme dhe një mundësi e veçantë për drejtësinë shqiptare, ndryshe nga proceset më të njohura ndërkombëtare si Maxi Triali Cosa Nostras në Itali, ndërkohë që procesi i plumbit të artë ndodhet në një sallë të mbyllur dhe pa mundësinë e ndjekjes nga gazetarët, ai mbetet një nga hetimet më të rëndësishme në Shqipëri dhe në të ardhmen do ta tregojë nëse ky proces mund të krahasohet me ato të mëdha ndërkombëtare.